dyshimi shëndrohet në botkuptim, mendim, bindje, edhe shumë vështirë mja ndryshu bindjen mbi dashjiut. Ose ati liberalisti, ose ati që tenton të ofron mendim të moderuar islam. Edhe çka është interesant tash, të gjithë hoxhallarët që mundohen me lidh xhamatin me burimet e fes, me Kur'anin dhe sunnetin, dhe insistojnë që jeta e tij, këtij besimtarit xhamatliut, të jetë e mbushur për plot aktivitet edhe veprim konform në përputhje me urdhat e Kur'anit dhe sunnetit, ai hoxh u pengon çarçeve islamofobe dhe tentojnë duke etiketu si radikalist edhe ekstremist, me e shmang, me e skajsu nga epiqendra dhe më ndikimit dhe nga ekrani i ndryshuar dhe i par nga rrethi. Kurse të gjithë ata, të cilët në emër të fesë dhe në emër të hoxhallëkut, tentojnë të demontojnë themelet e islamit, aty u jepet hapësirë dhe aty u jepet etiketa dhe epitetet mëdhaja. Edhe këtë regonë nërmë është mungesën sinceriteti, sepse ti mund është me qenë ateist, mund është me qenë agnostik, mund është me qenë edhe, do thot, teist vetëm që beson Zot pa fe, pa religion, mirë për të është me koni sinqertë. Edhe nuk e nderon ateistin kur del në emision një hoxh edhe i demanton ose i kundërshton të gjitha parimet bazë në fezvet në cina e thirët se ndimon ateizmin këvun se aja ateisti nuk bot ma shumë ateist kur del një hoxh i supozuar se është hoxh edhe flet kundër fez që vet i atribuot ati ose kundër parimeve bazë ateisti nuk bot ma ateist në këtë po asë fetari muslimoni nuk bot ma pak fetar musliman. Realisht ki kryon vetëm tensionim situatës. Edhe tensionimi situatës nuk është i mirë për asë këndë. Asë për besimtarët, asë për ateistët. Po, kemi nevojna për të bisedu edhe për të debatu besimtarë dhe jo besimtarë, besimtarë dhe ateistë, po me debate akademike që do të pareqiten faktet, argumentet, do të shpalosen dhe më thonë këndvështrimet, komentet, sharimet, edhe funi fundit, si është parimi fetar islam, la ikrahe fit din, nuk ka imponim fe, ka të beje në rushdu minë lëgaj, dhe thotë, si pas neve muslimanve, e vërteta është e qartë, edhe lejthitja dhivimi është e qartë, kul gjallë hakum i rabbikum, thuaj edhe e vërteta nga zotë i juaj, fe mensha e feljomin, kush dolet beson, ma mensha e feljek, fur kush dolet më honë. Kjo është. Bëjmë debat, ofrojmë fakt argumente, u binde, bëjrum. Su binde, të vazhdo me tonu, vazhdo me temën. Edhe kjo është tolerancë e islamit. Që i ofrojnë njëzit, i ofrojnë njëzve debat, edhe normalisht prezentim i fakte dhe argumenteve. Andaj, në këtë të mund situatë, kur Anthony Flewitt, njërit për babave të ateizmit bashkohor, i aparashtuim pyetjen, qka do të dëshe ti me të ofru Zotit si argument për të besu, më një intervjist për intervjistëve, thot, nuk e di se ka menu kur këtë pyetje. Thot, aj, mos besimin e ti e ka para përcaktim, se ka rezultat hulumtimi. E ka para për caktim, pra ata i s'ka lip kur një argument për Zotit që vjerën besim. Edhe pse normalisht, kjo emision është maj 2010 e 2014 në ka ndrujet, edhe thuët se para se me ndrujet, a i vesh më ka kalun nga faza e ateizmin, fazën e teizmin, në ka besu në Zot, po jë në religion. Po, fund ka konstatu se me gjitha te egziston një Zot i cili ka kriju këtë gjithësi. Sepse e kemi thonë edhe në ligjëratën më të hershme edhe. Se sa kanë nevoj teistat, fetart, me sjell argumente se Zotit ekziston, aq më tepër kanë nevoj ateistat me sjell argumente se Zotit nuk ekziston. Se s'mundet ata me konë avantaj ndaj besimtarve. Andaj, sikur sa ta ka këmpineve, ka argumente se Zotit, na kemi, elhamdulillah, argumente sa të dush,
I themi na dhe juve, na bini argument se nuk e ekziston Zoti. Edhe pse realiteti i përditshëm neve na sjell argumente të shumta, për këtyn është edhe ky tërmeti që ndodhi se në momentin e tërmetit ndodh me njerëzit sot shekullin 21 ajo që ka ndodhur me njerëzit para 20-30 shekujve që ka përmendur Allahu Kur'an, falamma ghashihumul mawju Kur'anien e mbulon valët e detit, da Allahu mukhlisin lehuddin, atë tha Zot na shpëto. Sa të dinë se midis oqeanit s'ka kush mundet me shpëtue përveç Zotit. Andaj, momentet kritike janë ato që e shpalosin këtë. Ate që e kemi na realisht gdhendun si kod genetik, besim në Zot. Ajo që quen gjuhën e fes, fitrat. Fitrat Allah i leti i fatrë në nasa alehe, la të vdili kharkilla, na të shmërin që në Allah i ka krijuar njerëzit dhe kjo nuk ndryshon të askush. Të gjithë krijesat që dalin, dhe dalin me këtë natyren e pastër të besimin në Zot. Andaj, kur dikush një dyshim e shëndron në botëkuptim, është problem ndryshimi i këti botëkuptimi, për atë shkak, ulemat kanë thonë, debati me bidat gjit, është vetëm për të cilë argumentet e demantimit bidateve tyve, përduqe është shumë shtira ta me ndru botëkuptimet e tyve. Për dalim prej komunikimit me gjunaqarët, me tek i shumë letë, veç i këshilonë, u akujton gjenetin dhe gjenemin, u akujton madhin e Zotit, u akujton mangësit e ti e njëriut, edhe aj ka mukthi me lehen Allah. Andaj, Allah i madhërishëm në metodologjin e komunikimit me njerëzit, ne ka të regu tre etapat e komunikimit thirës. Komunikimit, dhe thot, propagandues, për përdori kushtimisht, ose misionar. Ot u ila se vilar bike bil hikmeti, u el moj dhe dil hasene, u gjadihun bileti ahsen, thi njerëzit, drejt Zotit, me urtësi, me këshillat mira dhe polemika më të mira. Andaj me urtësi, i thret masën në gjërë, që s'ka botë kuptime para prake. Me këshillat mira, i thret ata që janë gjytën në mëkate. Me polemika më të mira, dhe më thonë me argumente fakt, i thret ata që janë kundërshtarë. Kundërshtarë li fakt e argumente, dhe ti dush me përgadit që ti sjellish fakt e argumente më të mira, për të triumfu në debatin që e bën me to.